Mortimer kthesën e madhe, mësoni si parashikohet jetë koha në ditët e ardhshme. Dita e sotme do të karakterizohet nga një moti paqëndrueshëm. Përgjithsisht në qendër dhe veri do të mbizotrohen me vranësira dhe ndërsa në jug me kthjellime. Rreshjet e shiut do të jenë të karakterit të shtrëngatarëve lokalisht dhe me rreshje në veri perëndim, raporton shërbimi meteorologjik ushtarak. Duke ditur që jemi në stinën e pranverës, rreshjet kanë karakteristikë të nisin orët me temperaturë në rritje dhe përfundimi i tyre vjen i menjëhershëm. Erat do të mbizotrohen nga kuadrati i jugut e lehtë e përkohësisht mesatare, valzimi i forcës 3 ball.